Dhe për zhvillimet e fundit politike në vend, do të flasim tani me sekretarin për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike, Edvin Kulluri. Mirëmbrëma, zotë Kulluri. Mirëmbrëma. Atëherë, një koment të shpejtë lidhur me votimin e pak minutave më parë në parlament, pra parlamenti vendosi që mandati i zonjës Gjaçka të mos shkojë në gjykatën kshëtuese. Keni një koment për këtë? Po s'ka asgjë të re. Dy vendimet e tjera gjykatës kushtetuese që nuk zbat njëri për listat e hapura, tjetri për votën e diasporës, janë të mbi logjike dhe politikës. Po, në rastin toj unë bashkëpunim dhe me rithemelimin, po, ka në respekt matë. Në kjo të regon që jemi në kritë të penale, jo vë në politike. Po nuk prisja që përse e të Ndërko, Zoti Kulluri, një pyetje tjetër lidhet me atë që ndodhi më herët gjatë ditës, pasi Zoti Bardhi, Gazmend Bardhi, vendosi që të rikthehej në grupin parlamentar të PD-s, ish-kryeministin Berisha, i shpallur më ngrata nga Shtetet e Bashkuara dhe disa deputetë të tjerë të cilët ishin përjashtuar më herët nga grupi i PD-s. Si lexoni ju këtë vendim të Zotit Bardhi? Çfarë do thotë kjo për opozitën? Zoti Bardhi ka kryer një traditë politike një hap para dy hap pas. Sa po bëri një akt përshëndetur, si që këtë denoncimi për Olsi Ramën, shkon bënë gabim akoma më të rëndë se sajo që më bëri të drejtë. Tani, të dalë shku të vendimet të tua, ke shkuar vetë, ke votuar vetë, dhe që janë çështje të rëndësishme, si që Zotit Berisha, pra në grata, dhe çështja e spakut, për cilën Zotit Bardhi qujtë ishtë ashtë takor, sepse për te sa janë bashkë, njëri kryetarë. Kryetarë, për të dy qështë e kapelore, është e kam një mëndje, të regon që inkoherenca Zotit Bardhi është ekzemplar. Është i pa pushëm pirëmbretat politike që bënë nga javë një javë. Por atë për atë pra nuk kam ishë gënyre, sepse e kam thënë që politika është sport i vështirë, nuk është punë për burokratët si Zotit Bardhi. Kështu që nuk kemi që presim nga persona politikë, përveç se gjeste apolitike, pa kuptim, kaotike, që nuk përmbajnë as koherencë, as moral, as një vijë logjike për qita. Do të jemi qartë janë që në politikë, nëse nuk kërëm për sushmëri, nuk mund përtojës, nuk mund përzash respektin në opinion publikë. Një e se shkenjen me të tëra këmë, dhe ato tjera që kam për vetë, pa dhe në asin shkëgjim, pa dhe në shfarre kam dyshtuar, sepse unë dhe mi kuptoja që nëse ishte e bashkuat Amerikës e heqen stafës në mbjata zërë Berisha, pa tjetë që kjo që është dojnë njëri diskutim në njëri shikim. Par nuk duhet të ndosën në kushtet kur Zoti Berisha është ndenë në mbjata, thonë ju. Unë besoj edhe, gjallë im 7 vjeqë, kam të që ka të saparime në të jetë, nuk mund bështë të duash me aqë vëtem për me interesin publik, nuk mund bështë të duash në sferën private, se më gjykojnë njerëzia. Jo më politikë që është niveli më i lartë i aktivitetit publik njeriu. Ndërkohë, sot ka zhvilluar një mbledhje, grupi politik për reformën zgjedhore, është bërë një plan pune i cili pritet të konkretizohet në ditët e ardhshme, por me sa duket çështja e listave të hapura, për cilën ju keni ngulur vazhdimisht, nuk është ende, le të themi, në plan të parë. Ju si e shikoni këtë sjellje? Kam përshtypjen që opozita që është në komision ka më shumë le të themi këngulje për koalicionet edhe për për çështje që mklidhen drejt për drejtë me hapjen e listave. Pa e du të temi gjithë që ka një grup deputetët në opozit që i përkasin në grupit të urrejtjes në i votës. Ta njerës nuk duan pëtorë, nuk ka nësi lidhe me votën, nuk duan të nështrojnë në gjykimit e elektoratit, janë frika cak politik, dhe janë mësuar me parit një hamë muqë apri muqë, me mandatin qyri nga sikla nga kryetari partijës. Kështu janë për deputet në vijet 2013, kështu janë për deputet vijet 2009, kështu janë për deputet vijet 2017, kështu janë për deputet vijet 2021. Pra nuk që ditëm, sepse i kam thënë gjitha, prej vitesh. Pra, kjo kategori politike është ajo kategori që po e mbanë opozitën, po themi në to kota tullëta, sepse nuk po e kuptojnë do. Që prej 30 vitesh, që Partia Demokratike është kryuar si një parti e lirisë të zgjedhjes. Politë në politikë, në ekonomi, dhe në shumë sfera tjetës publike. Nuk mund të ti të shkosh elektoratit djathë, që janë për individin e lirë, që janë për zgjedhjen e lirë, që janë për konsciencën e lirë politike, për konsciencën e besimit.
Dhe t'i shkosh me parime këtë punët atë të cilat kanë ushqyer një sistem gjysmë autokratik, si ky sosmi ku tre kategorit a partijet vendosin lisa deputetëve dhe kuvëndin e Shqipërisë. Dhe pse jemi në të pikë në kuvëndin e Shqipërisë? Sepse këtë kuvënd është zgjatimi tre kategoritarëve, nuk është kuvënd që përfaqëson suverenitetin e lirë të popullit shqiptar. Vazhdojnë këmbullin në marrëzi, në çmenduri, edhe kundër vendimit gjykatës kushtetuese që është shprehur hapur për heqjen e herësit dhe për hapjen e listave, që është mbështetur në Republikën, në kushtetun e Republikës së Shqipërisë këtë vendim gjykatës kushtetuese. E dyta, të gjitha sondazhet tregojnë se shumica e shqiptarëve duan listat e hapura. Kjo nuk është çështje e partisë demokratike e Luzim Bajs apo e kulturit, është çështje parimore. Por këta prapë mund të gjejnë pastaj. Dhe natyrisht që maçaranca nuk e do listat e hapura, sepse o janë subjekte të spaku, o janë kanë prautuar nga i dhomë të 313, dhe natyrisht nuk duan përbalen deputet e Ramës me shqiptare. Po ato marrin ai vota sa të marrin për shkak të sivjes për socialiste. Ta tjerë shihet gjithë kanë hypur me shpaku dhe sa një berizë duan të bëhet deputet. Edhe Gazbandi, dhe çdo deputet që ka ikur nga PD-ja zyrtare ku në vendimin që ka marrë vetë Sali Berisha, di pse? Se e kanë thënë vetë. Sali Berisha sot ka më shumë vota se PD-ja zyrtare, kaq më nuk kanë asnjë moral, asnjë vizion politik, asnjë të vërtet politik atë gjë. Mirë, zotë Kullore, shumë, zotë Kullore, se në mbare dhe koha. I bëjnë dëmë vëndit landi, po? I bëjnë dëmë pletarve, i bëjnë dëmë interesit publik. Duhet të presim atërë të shikëm qërë do të ndodhi me grupin politik dhe me reformën zëdhore. Falemderit, zotë Kullore. Falemderit, juve. Ecë më tej.